0.7% e vlerës së fondeve zhvillimit të rajoneve akorduar për Shkodrën nga qeveria shqiptare kanë ngjallur reagimin e këshilltarëve të Bashkisë Shkodër. Ka qenë këshilltarja dhe njëkohësisht kryetaria e Këshillit të Qarkut të Shkodrës, Greta Bardeli, ajo e cila ka denoncuar një diskriminim të tillë që po i bëhet Shkodrës nga qeveria shqiptare, ndërkohë që këtë iniciativë e kanë mbështetur edhe këshilltarë të tjerë. Është një diskriminim që po i bëhet këtij qyteti. Është e turpshme në fakt. 0.7% e fondi që ka marrë Bashkia Shkodër nga granti i përgjithshëm i qeverisë shqiptare. Të përgatisim një relacion të detajuar ku t'i kërkojmë një transparencë të plotë atyre që kanë hartu këtë fond dhe na kanë paraqit këtu, në këtë bashki, në këtë qytetin tonë. Pra na i them është të turpshme nga një herë, se si po sillet kjo qeveri për një popull i cili ka votu i lirë dhe kërkon investime për këtë qytet që po neglizhohet dita ditës. Ky fond është thellësisht i politizuar. Shkon në kundërshtim me parimet e autonomisë vendore dhe autonomisë fiskale për qeverisën vendore. Është një fond i cili përkull ose kërkon të përkull kryetarët e bashkive të djatha që trokasin në dyert e ministrisë së kryeministrisë. Dhe natyrisht nuk është një fare me parimet e decentralizimit. Ne duhet mbrellë dhe duhet protestojmë si këshill bashkiak dhe të gjejmë kur ajo të qojmë në protest tanë këshilli bashkiak para kryeministrisë. Gjithë këshilltarët, nëse kanë moral, të majtë dhe djathë, dhe t'i thojnë ti Mugabes që mos kraso Shkodrën me Roskovecin. Na tregojnë qeveria të gjithë shkodranëve, të gjithë këshilltarëve. Në qoftë se jemi dakord, unë mendoj që një grup të këshilltarësh, 3 deri në 4 ose 5, të bëjnë një rezolutë, të hartojnë gjithë bashkë, të gjitha krahët politike, jashtë politiket, vetëm për qëllimin e mirë, dhe të ftojmë edhe deputetët e Shkodrës, këto të gjitha krahëve, edhe këtë rezolutë ja dërgojmë kryeministrit të Shqipërisë. Bashkia Shkodër për vitin 2016 ka marrë 20 herë më pak se Bashkia e Tiranës, 9 herë më pak se Bashkitë Korçë Durrës, 8 herë më pak se Bashkia e Fierit, 7 herë më pak se Bashkia e Elbasanit, 5 herë më pak se Bashkitë Sarandë Divjak. Bashkia Shkodër ka marrë më pak fonde se Bashkitë Vorë, Kolonjë, Malësie Madhe, Maliç dhe krahasohet me Bashkitë Ura Vajgujore, Finiç dhe Belsh.